Nga sot, qeveria nisi fushatën e llogaridhënies publike duke paraqitur përpara qytetarëve punën e bërë deri më tani, ku si arritje ka vlerësuar rekomandimin pozitiv dhe pa kushte për çeljen e negociatave për vendin tonë, si dhe reformën në drejtësi. Jo vetëm sistemi drejtësisë do të shpëtojë nga të korruptuarit, por edhe politika do t'i nështrohet pastrimit nga zullumqtarët. Kryeministri Edi Rama deklaroi se vendi nuk mund të mjaftohet vetëm me reforma në drejtësi, e pikërisht zbatimi i reformës në drejtësi përmes vettingut, por edhe reforma të tjera sipas kryeministrit solli rekomandimin pa kushte të Komisionit Evropian për hapin e negociatave. Që të gjithë, pa përjashtim, edhe gjykatës dhe prokurorët që largohen sepse janë ata që janë, edhe politikanët që prej 28 vitesh nuk kanë bërë gjë tjetër përveç se kanë akuzuar njëri tjetrin dhe kanë krijuar idenë se jemi të gjithë njësoj dhe të gjithë duhet të futur në një thes, të përballen me këtë sistem dhe të ndahet më në fund shapi nga sheqeri, sepse nuk ka askund dhe në asnjë komunitet e në asnjë pyll qënie që t'jenë njësoj. Komisioni Europian nuk është një institucion i cili jep indulgenca apo bën gjeste bujarie. Nuk është një institucion i cili merë vendime strikt politike. Është një institucion i cili vlerëson vetëm faktet dhe shifrat e progresit në çdo aspekt. Dhe bëhet fjalë për vlerësime objektive, shteti nuk është punëdhënës, por është punë krijues, që do thotë se duhet të luftojmë fort me mendësinë se vetëm puna në shtet është punë dhe se midis punës në shtet dhe punës në privat, kur mungon kjo e para, është më mirë kafeneja se sa puna tek privati. Deklaratat e kryeministrit bëjnë në nisjet e turit të llogaridhënies. Fokusi i Rama do të jetë çka është bërë për edhe tek sfidat ku kryesore mbetet punësimi i shqiptarëve. Edhe pse folim optimizëm për rritjen e punësimit në vend, shefi ekzekutivit pranoi se ka ende shumë për të bërë.